e përdori, Naldo, qytetarët vota zgjedhjet vendore për të dhënë mesazh për politikën e madhe. Unë mendoj që në Tiranë shumë, në Tiranë, në qytete të tjera ndoshta ky mund të jetë një debat që hajde ta diskutojmë, por në Tiranë unë mendoj që shumë edhe vetë historiku i Tiranës ka treguar që Tirana gjithmonë ka qenë kapriçose, edhe po thoni edhe më parë, domethënë Tirana ka qenë një luftë gjithmonë e madhe, gjithmonë gjithë me dorën zemër janë futur në garën Tiranë. Me përjashtim sigurisht të fundit ku nuk ishte një garë. Po mendoj nga ana tjetër kjo ajo që doja të nisja e shpar, që të ndërpreva pa dashje, është që mendoj, pra e pari e po flasim për 18.5%, kështu që domethënë edhe këtë ta fusim në kontekst që është 18.5%. Po, po që jo që ta kujtojmë edhe njerëz që po flasin për se lexojmë aty 17.5. Jo, totali është 18.5. Këtë tani po e ndajmë. Me pa çaj janë më shumë të rinj apo të vjetër. Eksakt. Dhe në këtë kontekst, dhe në këtë kontekst mendoj që ka një socialist apo demokrat. Ajo që shikoj nga ky grafiku i bashkuar me atë të parë, mendoj që situata e votuesit demokrat sot dhe bi dakord në fakt me Orin, pra fakti që njerëzit demokratë sot ndihet i pafuqishëm për t'u angazhuar në zgjidhje ashtu si do donte dhe ta dinte që do kishte një garë e cila ato të pretendonin që për të bërë një ndryshim, me siguri kjo ja venit atyre dhe si thua justifikojnë pak veten dhe justifikojnë pak situatën, duke thënë që dëgjose nuk janë dhe aq të rëndësishme, duke qenë se po superfaqësuam nuk kanë. Po para përgatiten për një rezultat i cili nuk është ndoshta i pëlqyeshëm nga atyre. E kundërta ndodhen socialistët, të cilët mendoj që janë shumë duke fakti që janë të angazhuar, dhe fakti që janë të strukturuar dhe organizimi është aty dhe e ndjejnë më nga afër mundësin për të ndryshuar qytetin si pas mentalitetit të tyre. Dhe në këtë sens, ato mendoj që të regojnë pasaj një përgjithësi edhe pak më të madhe sociale. Pra, se futemi qikë edhe këtë diskursi vota, duhet votuar, se rëndësishme është për të votuar. Se ne nga këtë kontekst vim, dhe më thënë që lufta kjo është... Si edukim. Si edukim qytetar. Pra, vota është, në fund të ditës, vota është rëndësishme. Pra, ti nuk mund ta disregard, nuk mund ta anashkalosh si proces votimi, sepse është një proces shumë i rëndësishëm. Po, jemi, më duhet ta shpjegoj pas herë, nuk po flasim për pjesëmarrjen. Ata vlerësojnë nëse janë të rëndësishme. Dakor, po kjo pjesëmarrjen e shohim pak më vonë. Patjetër. Po, po mendoj dhe po dua dhe po dua, dakor, po dua spekuloj që procesin, pra nëse procesi për ty është rëndësishëm apo jo, që aty dikton faktin nëse ti je angazhuar në proces apo jo.